Dy orët që sapo u përmbyllën, shënojnë fjalimin më gjatë të një drejtuesi të vendit që nga kohët e diktaturës. Dy orë për të justifikuar gjendjen e qeverisjes, dy orë për të mbushur mendjen shqiptarëve se pas 11 vjet qeverisje, ekonomia e tyre, kosto jetesës, shanset për punësim të rinis, rrogat e ulta, gjendja mjerushme e shëndetësis, së premtuar falas, dhe përgjysmimi i vendit në këto 11 vite, nuk janë përgjegjësi asë Edi Ramës, asë qeverisë tij. Mund të flasësh 2 orë, mund të flasësh 12 orë, mund të pretendosh që ka ardhur sot në Shqipëri, ndërkohë që ke 11 vjet që qeverisë, dhe në çdo vit, korrupsioni dhe niveli i tij janë rritur, e sot kanë ardhur deri në grykën e këtij vendi, duke përmbytur shpresat e qindra mira shqiptarëve që të votuan për ndryshim, por që panë që në vetë ndryshimit, vendi u langos akoma më keq, qeverisja u bë akoma më e papërgjegjshme, dhe pamundësitë ekonomike, vrasja e shpresës, larguan gjysmën e qytetarëve gjatë 11 viteve të qeverisjes tënde. Këto janë faktet. Të tjerat janë, si që thot populli, fukaralëk, 2 orë retorik, 2 orë fukaralëk politik dhe retorik për të mbuluar me shosh të vërtetën, për të justifikuar të pa justifikushmen,